Përshëndetje të dashur zonja dhe zotrinj, ja ku po nisim maratonën e ditës së sotme me mua Tirona Lilin për të sjellur pranë jush dhe tek ju ngjarjet më të fundit. Do ndalojmë pak tek ferma VIP. Do të flasim për fenomenet mimozën, konkretisht fenomenin Mimoza Ahmeti dhe strategjinë e saj për të nxjerrë banorët nga ferma. Tani, natën e mbrëmshme me një vendim të drejtë të publikut dhe shumë të respektuar në fakt nga ana e produksionit që unë jam befasuar, nuk ma priste mendja që ky produksion do ta respektonte kaq shumë këtë vendim të publikut, u largua nga ferma Ola. Ola sot ndeshet me realitetin. Unë e pash në fakt që mbrëm Ola filloi që të shikon se çfarë është shkruar për të, të shikon se çfarë është thënë për të, të shikon të gjitha memet. Domethënë Adioni menjëherë ja dha informacionin nga celulari i tij. Ola i pa të gjitha pothuajse dhe e pa atë fotografinë e shëmtuar që ajo ka krijuar tek publiku shqiptar. Po gjithsesi, marrëdhënia e saj me Adionin, mendoj që e fitoi atë që ndoshta ajo e shtypi me këmbë edhe familjen e saj, e fitoi dashurinë e tij. Natën e mbrëmshme u largua nga shtëpia dhe Gresa. Unë mendoj që fermerët të cilët janë aktualisht aty brenda, duke mos e kuptuar strategjinë dhe lojën e Ilirit, po digjen një nga një dhe me frikë po marrin vendimin që të largohen nga kjo fermë sepse e shohin qëndrimin me mozën shumë të rrezikshme. Tani, ato e kanë lënë mozën të vetë me krejt. Ato nuk merren fare me mozën, e kanë bojkotuar, nuk e respektojnë, domethënë fermerët që janë aktualisht në fermë. Kanë krijuar ato polet e tyre dhe mozën mundohen që nëpërmjet dënimit të këtill, nëpërmjet gjuhës së urrëties së shfryrë nga këto njerëz, t'ja rëndojnë qëndrimin në fermë dhe moza të kërkojnë që të largohet, por çuditërisht moza po përdorë një strategji që dita ditës, momente në momente, po tregohet edhe më e fortë, po tregohet edhe më e guximshme për të arritur qëllimet edhe ëndrat e saj. Domethënë kemi një mozë e cila është gati të ballafaqojë çdo sfidë vetëm e vetëm për të arritur drejt çmimit final, për të arritur drejt çmimit të madh. Natën e mbrëmshme, hyrja e dy vajzave, hyrja e Zhakut dhe hyrja e Kostanës, ka rikthyer energjinë pozitive tek moza, por ka filluar të ngre urrëtie tek fermerët e tjerë. Për shembull tashmë fermerët e tjerë e dinë shumë bukur, ato të paktën që kanë hyrë më vonë, sepse çfarë impulsi ka moza jashtë dhe se sa e duan mozën, dhe ato e dinë shumë mirë se çfarë luan Zhaku dhe Kostana. A do t'jetë e lehtë për Kostanën dhe për Zhakun që të qëndrojnë në krah të mozës brenda në fermë? Këtë do ta shohim, sepse sot pash një shoqëri shumë të bukur. Moza më preku në një fjalë kur i tha Zhakut edhe Kostanës që më pas keni munguar, më ka munguar shoqëria e ktill, më ka munguar një muhabet. Unë e kam parë mozën shumë të mërzitur këto ditë, sidomos prej në momentin kur doli nga ferma Adioni, domethënë që në prajmin e kaluar, mozën e pash shumë të thyer, e pash shumë të lënduar dhe mendoj që hyrja e dy personazheve të rinj, hyrja e dy banoreve të reja, mozës i ka dhënë një energji të fortë pozitive dhe e ka bërë mozën që të ndjehet e lumtur edhe e gëzuar në këtë mes. Domethënë moza është krenare që po e shijon këtë moment të kaq fantastik. Shoh te moza një lloj frike në fakt, e shoh që e ka pak me frikë këtë afrimitetin me Kostanën, këtë afrimitetin me Zhakun, sepse ka frikën që mos t'i del një bumerang, mos t'i del më e keqe nga ana tjetër. Domethënë nuk është moza e qetë, nuk është moza me energji pozitive që të përballojë qoftë edhe luftra më të mëdha. Domethënë e shoh mozën që në thelb nuk është personazh që dëshiron të krijojë debate dhe dëshiron të krijojë luftra me banorët. Por nuk do të thotë që Kostana dhe Zhaku, hyrja e këtyre të dyve femrave në fermë, do ta qetësoj punën. Unë mendoj që me fermerët e tjerë do t'i kthej edhe më
më kundër mozës, do t'jenë edhe më të agravuar kundër dritë mozës, sepse ato e ndjejnë një lloj frike, e ndjejnë një lloj presioni dhe normalisht aty kanë hyrë ato që të fitojnë të gjitha. Sara ka hyrë që të fiton 200.000 euro, Vanessa gjithashtu, por unë jam i bindur që produksioni do mundohej që të jetë pak më i saktë me të gjithë, që të mos dalin të gjithë fermerët, të mundohen që të largohen sepse moza po i nxjerr të gjithë. Moza është duke bërë namin. Moza mbrëm nxori 2 fermer, nuk nxori 1, nxori 2 fermer. Unë e pash frikën e Gresës që e krijoi në moment dhe Gresa bëri një matematik. Më mirë unë të largohem e vetme dhe me kokën lartë, se sa unë të rritë të digjem dhe të dal nga vetja dhe ta godas mozën. Edhe pse unë mendoj që vajzat nuk din ta menaxhojnë mozën, sepse moza është shumë lehtë e menaxhueshme. Për shembull, pse nuk ka probleme me bujakën, edhe pse Adioni tha që bujaka ka vendosur që ti nënshtrohet. Nuk ka vendosur që ti nënshtrohet. Bujaka është një djalë i mrekullueshëm që po bën lojën e vet, por që ka gjetur shoqërinë e vërtet me mozën dhe e vlerëson këtë gjë. Dhe për këtë gjë unë mendoj që Zhaku dhe Kostana do t'jenë forca e mozës, por debatet unë prej sot i shoh më të zjarrta, i shoh më dinamike, i shoh debate më të forta, që realisht, domethënë, banorët do fillojnë të nxjerrin edhe pjesë më të rënda të vetes së tyre. Unë them që loja në ferm tani fillon dhe bëhet më e ashpër. Nga që jemi pothuajse në pjesë, tashi po futemi në pjesën e dytë të lojës, në pjesën ku kërkohet fitoria, në pjesën ku flitet çmimi i madh, në pjesën ku përmenden shumë 200.000 euro, dhe unë mendoj që Moza me grupin tashmë që ka krijuar, sepse ka një katërshe të fortë, ka Zhaku në krah, ka Kostanën në krah, ka Bujakën në krah, domethënë janë bërë një katërshe shumë e guximshme. Do t'jenë shumë luftarake me grupin e Ilirit, që në fakt Iliri nuk e priti mirë dhe nuk u knaq me këtë lëvizje që bëri Agaj natën e mbrëmshme, që përzjodhi në ferm të futë Kostanën edhe Zhakun, të cilat hynë me lapse me letër në mënyrë të drejtë për drejtë, duke thënë mendimin e tyre që ne kemi ardhur këtu për këtë gjën, ne kemi ardhur këtu për këtë gjën, me thënë ne këtu kemi ardhur të bëjmë komplet të gjën. Dhe mendoj që kjo gjëja pak i stresoi fermerët dhe i nxori në disa mendime dhe hamendësime se çfarë po ndodh jashtë dhe si po merren gjërat jashtë. Le ta shohim se çfarë do të ndodh, le të shohim se si do të komentojnë këto gjëra nga vetë fermerët, por e di që nuk do të jetë një javë e qetë, por mendoj që është një javë e bukur, një javë e bekuar për Mozën, sepse Moza brenda në ferm do të ketë shoqëri dhe mua më vjen mirë që hynë 2 fermerë që Mozës do t'i falin dashuri, do t'i falin energji të mirë, do t'i falin pozitivitet. Dua të marr mendimin tuaj për shikimin apo për atë, domethënë për idenë se çfarë prisni nga këto 2 fermerë.